Engesat me cilat po përbalet Kosova është edhe liberalizimi i vizave pasi vendyn është ndër të vetmit në Balkanin përëndimorë që nuk e egzon këtë të drejt. Ma dje liberalizimi i vizave nuk duket në horizont as këtë vit. Raportuesja për Kosovë në Parlamentin Europian Viola von Kramon i kërkon qeveris ardhshme të punoj dhe të përfshijet në dialog me vendet skeptike për t'i bindur se vendi meriton liberalizimin. Pandemia dhe zgjedhjet në disa shtete evropiane pritet të pamundsojnë vendimmarrjen e Këshillit të Bashkimit Evropian për lëvizjen e lirë të kosovarëve në zonën Schengen. Megjithatë, raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola Von Kramon i kërkon çeverisë arshme të punojë dhe të përfshihet në dialog me vendet skeptike. Liberalizimi i vizave është në dorën e Këshillit. Janë vendet anëtare të BE-së ata që duhet të japin dritën e gjelbër për liberalizimin e vizave, sidoqoftë nuk do të thotë se çeveria e Kosovës nuk mund të bëjë asgjë. Të pashpres se liberalizimi i vizave do të ndodhë gjatë këti viti janë edhe njësit e integrimeve evropiane. Parësujet parë është pandemija dhe duhet njohim faktin se jetoj me një realitet politik, duhet njohim faktin se brenda bëjes do këtë do janë zgjerje, do janë zgjerje e, e, brenda dy vendere të rënsishme antarët bëjes, respektive shkollandës dhe dhe Gjermanisë. Bashkimi Europian është vonuar sa i përket liberalizimit të vizave dhe mendoj që kjo do të ndvarë edhe nga qeveria jonë se sa do të bëjmë presion për këtë çështje. Edhe vet mekanizmat evropiane kanë konfirmuar që Kosova i ka plotësuar kriteret për liberalizim, por për të ndodhur kjo, secili nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian në Këshillin Evropian duhet ta konfirmojë liberalizimin e vizave për Kosovën.